Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e ajte, 24 qershor 2021 dhe jem te analizat statistikore, shpërndarja normale e standardizuar. E kem një shpërndarje normale dhe këtu e kemë 25%, dhe po dojmë ditë që këtë faktori këtu zë në se ku është. Për këtë arsye, e pasqyrojmë në tjetën anë, dhe kemë këtu 25% kësaj radhe, dhe këtu 75%. Tani shkojmë dhe kërkojmë këtu zë në këtë rast. Dhe shojmë se 75% është, dhe të brenda kësaj tabele këtu, brenda kësaj tabele e gjejmë 75% të .67 dhe 0.68, këtu brenda dikun është 75%. Do thot, kemi herë 0.74857, 0.74857, dhe një herë kemi 0.75175, do thot nërmjet të kënë është, me tjera fjallë, ze, du të me qenë këtu 0.675, 0.675, pas. Me tjera fjallë, apo e shkrujmë këtu. Kështu. Z plus mesatare e unë my plus 0.675 multiplikuar me sigma. Dersa këtu e shkrujmë, këtu tani, ha? Këtu të një shkrujmë my, mesatarja, minus 0.675, multiplikuar me sigma. Pas pak duhet shkrujmë dhe 25% në dy anëshëm. Mirë.